me dekoratën shkelzen Haradinaj, sot në përvjetojnë e 25 të vrasës nga forcat serbe në qendër të Deçanit, është ndëruar dëshmori kombit Mentor Tolaj. Dekoratën e ndau General Daud Haradinaj dhe i pari komunës e Deçanit Rasim Selmanaj, ndërsa e pranoj vllai i dëshmorit Mentor Tolaj, Agron Tolaj. Mentor Tolaj si i ri zhdalluar kudo në aktivitetet e viteve të 90-ta, duke thënë se liria vetëm me gjak fitohet e ne i kemi bosh ti vendi që t'ja sjellim lirin. Kështu u tha nga folësit e kësaj akademie përkujtimore të organizuar nga kryetari i komunës Rasim Selmanaj. Me një fjalë, shtresat, rënë mas rëni, dhe në luftën e fundit e kishin një emën, e kishin emën gjaku për liri. Dhe kjo sakrifis, qoftë mentorit dhe bashkëftarë ditë kohës, gjatë viteve 90, sepse nuk është i vetëmi mentorit, kemi shumë bashkëftarë tjerë të cilët, edhe pse në një situatë jo të barabartë, ishin gatshëm me edhe jetën. Por mos ishte kjo vulë gjakut, natyrisht se nuk do të ishte as 97, 98, e pse mos më thonë edhe 99, kur për ditë nderojmë dhe i kujtojmë dëshmorët e lirisë. Me një fjalë për e përmbylli shumë shkurt, neve e kemi për obligim të nderojmë, të respektojmë edhe përjetësisht, të konsiderojmë se kjo është vula e lirison dhe natyrisht kështu si që jemi sot bashkë, e si që po jemi për ditë bashkë, që në koshare, që në përshumë në gjarët në dhaja ku i kemi dëshmorë tanë, ta dimë dhe ta kujtojmë sepse obligimi tyne në bënë bërzli që ta rujmë edhe venin tonë. Në kohën kur me tërtona i bje erojkisht, mund them se kjo rënje dhe rënje tjera të viteve 90-ta po e krijonin përthamën dhe shpirtin e një ushtrie e cila do të vinë disa vjet më vonë. Se cila gjenerat i ka personazhet e veta, i ka herojt e vetë dhe mund të them se Mentor Tolaj do të shndruhet dhe mbetet edhe sot e kësaj dite një emblem e aty në rënjeve dhe aty në viteve kur ky popull po përballej me dhunën serbe. Për trimërinë e dëshmorit dhe traditën e familjes Tolaj ka fol profesori Selim Lokaj, i cili ishte edhe profesori i dëshmorit Mentor Tolaj. Të përkujtoj figurat e mëdha të kombit, as në burrë dhe krenari, por edhe obligim që të përulesh me respekt para veprës dhe emrit të tyre, i tillë që meriton për ulje dhe respekt. Gjërën e për ulje është edhe heroi kombit Mentor Ali Tolaj, i cili lindi dhe urrit në vokshin e Lavdis, ku ma parë kanë lind burra që shkruan historinë kombëtare. Në emër të familjes Tolaj të pranishme të kësaj akademie ka përshëndetur trashëgimtar i familjes Tolaj, i cili edhe mban emrin e dëshmorit Mentor Tolaj. O gja mentor, lindje u QK-s, si dhe shumë trima tjerë, dashurina dhe të fituan me gjakun e tyre. Jam thellësisht i bindur se Hoxha Mentor, bashkë me Bekim Puçin, dolën përballë në momentin më të duhur për të mbrojtur nderin ton kombëtar, për të mbrojtur besën shqiptare, për të luftuar krimet dhe maltretimet e panumër të okupatorit serb i bënte në atë kombi popullin ton. Pak ditë më parë para se falte jetën kësaj toke, Hoxha Mentor kishte thënë: "Kjo Kosovë do të më shliru vetëm pushtet tona, tjetër rrugë nuk ka." Paraprakisht në ndërim dhe kujtim të dëshmorit Mentor Tolaj, sot janë bërë homazhe nga zyrtar komunal, përfaqësues të shoqatave të dalë nga lufta OQK-s dhe familjar në vendindjen e tij në fshatin Pobëzh dhe në sheshin Mentor Tolaj në Deçan.